dhe dorëzohet në polici i Mituri, i cili u akuzua nga jati i shokut Martin Canit që ndodhet i plagosur në spital. Si autori i dytë i ngjarjes, i Mituri që u dorëzua në polici nga jati i tij ka treguar edhe dinamikën. Burimet bëjnë me dije se i Mituri, shoku i autorit të dyshuar, ka treguar se kishte rol për të ndarë palët. Sipas hetuesve, pamjet tregojnë që shoku i autorit s'ka qenë aty në momentin e vrasjes, por pasi u godit me grusht u largua nga vendngjarja. 14 vjeçari me iniciale MP akuzohet se vrau Martin Canin, 14 vjeç, shok në klasën paralele të shkollës Fanoli në Tiranë më 18 nëntor pak metra larg shkollës. Në sherr mbeti i plagosur dhe shoku i Martin Canit, 15 vjeç, i cili ndodhet në spital, ndërsa një djal i katërt është i përfshirë në sherr. Jati i plagosurit tha se ka dhe një autor të dytë. Për të ezauruar çdo pretendim dhe sqaruar çdo detaj, është marrë në pyetje nga grupi hetimor. Në drejtimin e prokurorit të çështjes dhe prindi i fëmiturit të dëmtuar me iniciale LM, në lidhje me pretendimet e tij të cilat do të vlerësohen në raport me të gjitha provat e faktet e tjera të administruara gjatë këtij hetimi. Mësohet se thika e gjetur do t'i nënshtrohet verifikimeve. Nëse është apo jo ajo arma e krimit, çfarë gjurmësh gishtrinj apo ADN-je ka?